Nga viti në vit është rritur si përfaqja e mbjellë me bimë medicinale dhe aromatike në qarkun e Korçës, nëse një vit më parë ishin 265 hektar të mbjella me bimë mjekësore e aromatike, këtë vit si përfaqja ka shkuar në 273 hektar, po ashtu rritje ka patur edhe eksporti i këtij prodhimi, i cili shitet kryesisht në vendet e rajonit, por edhe në ato të bashkimit europian. Vitin e kaluar kemi pasur rreth 787 tonë, bimë medicinale të eksportuara në vendet e rajonit dhe në vendet e bashkimit evropian, siç është Franca, Gjermania, Greqia, po edhe në vendet e rajonit Maqedonia. Si vit kemi një rritje të eksporteve, deri në muajnë që jemi, pavarësisht se eksportet vazhdojnë, jemi rreth 520 tonë, si pas deklaratave statistikave të marra nga mbrojtja e bimëve, të shpresojmë që si vit të kalojmë mbi 850 tonë bimë medicinale. Gjolla shton mëtej se shtimi i sipërfaqeve të mbjella me bimë medicinale dhe aromatike gjatë viteve të fundit ka ardhur edhe si rezultati mbështetjes së fermerve përmes skemave kombëtare. Çdo fermer i cili ka kultivuar një sipërfaqe me prej 1 hektarësh ka të drejtën ose subvencionohet prej 60.000 lekë të ri nga qeveria shqiptare. Dhe kjo skem ishte si vjet, u realizua dhe vazhdon verifikimi, dokumentacioni dhe pagesa e të gjitha tyre fermerve të cilët kanë aplikuar. Kultivimi këtyre bimve jep një fitim më të madh për njësitë të sipërfaqes në krahasim me kulturat e tjera që kultivohen, çka ka rritur interesin e fermerëve për të marrë me këtë aktivitet. Në Korçë janë disa qendra të grumbullimit të bimve medicinale aromatike që eksportojnë jashtë vendit dhe bëjnë mbledhjen e të gjithë prodhimit të bimve nga fermerët e zonës.